of the United States, Joseph R. Biden. Presidenti amerikan Joe Biden, 80 vjeçar, po garon edhe për një mandat të dytë. Ai është tashmë presidenti më i vjetër në historinë e Shteteve të Bashkuara dhe shumë amerikanë janë shqetësuar për moshën e tij. Por Biden në një adresim para gazetarëve u tall pikërisht me një gjë të tillë: "Unë besoj në amendamentin e parë që siguron lirinë e shprehjes, dhe jo vetëm se shoku im Jimmy Madison e shkroi", tha presidenti amerikan duke i referuar një prjetërve themelues amerikan që lindi në vitin 1751 dhe ndroi jetë në vitin 1836. Më pas ai vazhdoi duke goditur edhe gazetën The New York Times, duhet thënë, shikoni e kuptoj se moshë është një rëndësie të madhe, është në mendin e secilit, kur them secilit, e kam ndërmend New York Times-in, tha i. Një tjetër batut ai e bëri për Don Lemon, të CNN, që ishte tallur me kandidatin presidenciale Nikki Haley, duke thënë se nuk është në formën më të mirë, sepse gruaja konsiderohet të jetë në formën më të mirë kur është në të 20-ta, 30-ta apo ndoshta në të 40-ta, tha i. Ata më thonë që jam i lashtë, unë u them që jam i mençur. Ata më thonë që kam kaluar kohën më të mirë, Don Lemoni do të thoshte që një burr në formën më të mirë, u shpreh presidenti Biden. Të gjitha këto u përcollën me shumë të qeshura nga ana e audiencës.